Mos koordinimi për një letër të dërguar në Strasburg duket si ka dhënë fund marrëdhënieve të mira nëpërmjet kryeministit dhe presidentes Vjosa Osmani. Osmani thotë se ajo letër rendur asociacionin nga marrëveshja me Serbinë. Kurti këtë e ka përdorur si argument kryesor për Balbëez dhe Shëbaz, u ka kundërshtuar zbatimin e asociacionit. Osmani nuk u ndal me kaq, ajo cilësoi që është rak arsyetimin e kryeparlamentarit Lauko Njufsa. Se mungesa e komunikimit qeveri-president ndodhi pa qëllim, Albin Kurti refuzoi të fliste. Popullariteti i madh që kishte mbledhur Albin Kurti dhe Vjosa Osmani i çoi atë në përgjegjësime të larta shtetërore. Në vitin 2021, në 14 janar të atij viti, ata kishin nënshkruar një marrëveshje për parime dhe synime politike. E një muaj më pas, garuan së bashku në zgjedhje parlamentare, në të cilat triumfuan bindshëm. Viti i fundit i mandatit të qeverisë doli prej atyre zgjedhjeve. Po shënon përfundimisht fundin e marrëdhënieve të mira nëpërmjet kryeministit Kurti dhe presidentes Osmani. Në mungesë totale komunikimi nëpërmjet qeverisë dhe presidentes, e shpërfaqur para rreth 2 javësh kur Kosova dështoi të antarësojë në Kiev, e ka vënë përballë krerët e shtetit.